Profeti Muhammed a.s. mbaron lufta Bedrit. Erdhën kundërshtarët e islamit në të kohë, kriminelët asaj kohë kundrej profetit Muhammed a.s. edhe thanë, sot ne e shkatrim Muhammedin dhe pasusit e ti. Sot në tokë s'ka mo islam. Ne jemi një vet, Muhammedi ma luftetarët e tjerë janë 300, ne kemi armatim më të rënd, ato nuk kam, ne jemi më të pasur, ato janë më të varfër, ta mbaroj sot islami, lufta Bedrit është qytje. Sot më mas kësaj s'ka për të folë askush për islam. Është i libër që po zbret Kur'an, do ta grisim, do ta djegim mbrapa dhe do vrasim atë që quhet Muhammed. Kjo ishte synimi. Mbasi u bë betejë, islami do vite edhe ke xhamia ta bakëve, s'ka pas mundësi as e buxheli, as shokët e vet me shujt. Kriminelët asaj kohë, zullumqarët dhe ignorant. Shkun për ta shujt islamin, u shujtën vet. Shkun për ta shkatru Kur'anin, u shkatruan vet. U mundu sistemi komunist me shrujt fen, ato vdiqen, ne jemi gjallë në gjami, feja është gjallë. Se i madhi Zot është i përjetëshëm e njerëzit janë përkohshëm, vetëm bëjnë krim për veten e vetë me i të regu Zotit që jam i keq me shku në gjenem. Po ajo që është Zotit, së mund të mundim do të ne të vejzlit si kryesa. Dhe fitoj profeti a.s. me shokët dhjet lufta Bedrit e përmendur. Shkun me i vra, e mbetën të vrar vetë, krerët më të mëdhejt krimit në të kokë kundra islamit. Muhammedi a.s. si gjigandi madhi i profecis, i informuar holësisht me informacionet e mëdhajat sundjusit suprem këti universi. Këthejet edhe i thot, e Buxhelit edhe Paris që tashme këshin ndru jetë. Zoti i pati premtu, i kështë e thonë në Mekë, kur ishte pothuajse i vetëm, në surën Kamer, kishtë të thënë sundjusi suprem se ju zëmul gjemu o ju allunjët dubur, tha do të shkatrohet grupi që sot duket i fort e do t'i kthejnë shpinën dhe ikën nga Afrika. Ato erdhen me mendimin që kanë triumfu se gjitha parametrat e dukshme ishin që ato duhet fitoni dhe në numër ishin më shumë dhe në armatim më të rëndë dhe më të pasur dhe më dinak. Profeti doli para 300 burave të mëdhejt Bedrit dhe tha se ju zemu gjemu, tha sot shkatrohet grupi. U vërtetu Kurani para shumë viteve kur kështë zbrit në Mekë, se tani ishin Medinë. Se ju zemu gjemu, tha do shkatrohet grupi për balë. Vajon lunet dubur, tha do ikin shumë shpejt, edhe shumë ndodhi. Krerët dhan shpirt tjerët nga Afrika ikën. Këthy shpinat në luftë, s'kishin burni për da përbalu. U vërtetu ajeti Kuranit. Tani profeti i drejtohet pa to ishin të vdekur. Trupat kishin mbaru. Tha ne, Muhammedi a.s., Omeri, Ebu Bekri, burat e mëdhejt islamin. Ishtë akoma i freskët informacioni botës tjetër në aspektin shpirtëror, se tjerat ishin sqarume me ke qartë. Tha ne, thot, profeti a.s., ishte me burat e mëdhejt. Tha ne e gjedëm të vërdeta të që na premtoj Zotin Kuran me ke. Tha e gjedët ju të vërdeta të që mas i vdishtë ku ju shkoj shpirtë. Ne e gjedëm të vërdet, atë që i madhi Zot në mësoj. Tha do fitojmë, do triumfojmë, zë jemi me drejtën, Zotit do na jep të ndim. Musi profeti madhë më kishtë e premtu që do fitoj. Fitum dhe e gjetëm të vërtet premtim në Zotit. Tha ju ku jene tani a i gjetët të vërtet, se kush është Zotit i vërtet, a i që kryo universin, apo i dhët që adhuronin qabe. A i shpirë që vdes për njëriut, bekohet kër është i mirë, apo dënohet si që jeni ju tani kër është i keqë. Shok të vetë, Omeri ka qeni drejt për drejt. Nuk përtote me fol. Tha ja Rasul Allah, tha i dërgumi Zotit, këto kanë vdek. Kujt për i flet, se si shte sjaru bota shpirtërore akoma. Mbrapa kanë arë shumë informacione se që ndodhë me shpirtin kur vdes. Ska fej më transparente, ska në fej më të bukur, ska fej që ta largon natën dhe ta sjell ditën e mendimit për të kuptu kush është Zotit. Ska lën detaj pa ta shpjegu. Tha o, i dërgumi Zotit, tha, kujt për i flet. Drejtë, se Omeri ishte i drejtë. Tha kujtë me i fletë, se kam vdekë. Tha Omer, nuk dëgjon ti më mirë se sa ato. Vetë sa ato, mundësi më u përgjigjë nuk kam.